Në kohën kur bënit koncerte me Qiljetën, ke ndonjë epizod bukur që mund ta ndash me ne, se besoj që ka ndodhur shumë gjëra. Kemi të forta plot, po njërin që do të veçoja, që në ka qenë një si incident me një nga fansat tan, ne ishim në Barbullush të Shkodrës, edhe ishte një shofra shkodrane shumë e madhe, 1000 veta. Dhe mbaj mund që ishin krishtlindje dhe unë atë natë kam ditëlindjen, kupton? Edhe i thoja Qiljetës që mbaro shpejt se do ikim në Tiranë, të dalim. Edhe Qiljetës është përpyet po të mbarojmë, kupton? Mbaro shpejt se do ikim dhe në këtë momente më del njëri në mes të skenës, edhe më thotë stop, stop muzika, thash unë çandoj tani erdhi policia, kupton, u bënami. Okej, ndalon muzikën. Ky thash mos, do dalim edhe një herë tjetër, më duket se do rim. Okej, ky zotëria ishte i shoqëruar për tetë me të fejuarën e vet, edhe tash mund ta ikit ta pyesi, thash kur të ikim për në dhëm të gjeshjes, të qëndrohemi, mund të ta pyes kush ishte ti tani që na ndalove muzikën ne, por është shumë fort. Sta le ti. Të lutem ta Qiljeta mos shkoj. Thash ta pyes me se zoti them gjë. Ti. Shkojon atje tash shumë mbrëmë, ai tash shumë fal për shqetësim. O, tha mund të çojmë të bëj kështu. Po, i ngriti tha si dukesh, na kënaqet sot. Thash mund të bëj një pyetje, thash se mora vesh që ju nuk jeni, thash unë shteti, nuk jeni as i zoti arsyeja, thash pse na ndalove, thash unë të lutem dëgjoj tha. Kam shumë respekt për ty, tha, se për ty kam ardhur, edhe për Qilin. Unë kësha një halë, tha. Unë kështë unë telefoni, tha, dhe doja të gjëja zile. Ta është i përfale shumë, të pasi pas halë shumë në. Se unë të abrishë. Po të përfundime, gjeti telefonin e i? Ja, unë me mbaj mund që kemi shkuar duke qeshu deri në gjashë më gjesit që jeshtë një me Qilin.